Shikues të Vision Plus, përshëndetje. Më do të njemi bashkë në parashikimin e mëngjesit për sot dhe nesër sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik kushterak. Shqipëria ditën e sotme u ndikua nga masa ajrore të pashëndrueshme. Moti i gjatë ditës ka qenë përgjithsisht i vranët, me rreshë shiu, të cilat përfshin të gjithë vendin me intensitet të ulët dhe mesatar. Në Bregdet rreshët morën karakter shtrëngatash me rufe. Era ka frerë me drejtim nga juglindja dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 7 metër për sekondë dhe përgjatë vijës bregdetare era ka fituar shpejtësi deri në 13 metër për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 3 deri në 4 bau. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 11 deri 17 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 13 deri 24 gradë, dhe në Bregdet nga 15 deri 25 gradë Celsius. Përse i përket ditës në mërkur, Shqipëria do të vjohet ndikohet nga masa ajrore të paqëndrueshme. Do të mizotrojmë vranësirat si dhe orët me diell. Në orët e mbrëmjes, më tepër do të kemi thjellime. Në Bregdet, rreshje do të jenë të pranishme me intensitet ulët dhe lokalisht mesatar kryesisht në orët e mëngjesit. Gradualisht ato do të spostohen drejt juglindjes pa ndërprerje totalisht. Era do të frymë drejtim nga juglindja dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekondë, duke bërë që valzimi nga Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 3 bau. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 12 deri 18 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 16 deri 25 gradë dhe në Bregdet nga 17 deri 25 gradë Celsius. Kurse i përket rajonit të Ballkanit, do të ketë mot kryesisht të vranët në perëndim të tij dhe në pjesën tjetër vranësira dhe orë me diell. Rreshjet e shiut dhe shtrëngata do të spostohen drejt juglindjes të jugut të rajonit. Kurse i përket kontinentit evropian, rrymat e ftohta do të jenë prezente në veri dhe në verilindje të tij, do të sjellin rënje të ndjeshme të temperaturave duke sjellë ngrica në mëngjes edhe në mbrëmje. Pjesa perëndimore e mesdheut, si dhe në Rusi, do të ketë rreshje shiu, të cilat do të marrin karakter shtrëngatash. Tu kemi përfunduar, unë falenderoj për mendjen, dashmi u takofshim.